Hoç, ne kalza për një vlerë, për shembol, të abdesit? Po, jo një vlerë, po shumë vlerë ka abdesit. Pa. Mas për herë, kur mërë abdes, nuk shef kërkush. Do të të ke bon për hirtë Allahut. Ja, vlera ma e madhe. Se ndoshta namazin kur e fal, ndoshta e fal për hatër dhe një kujna, ja e zbukuron zonin, për hatër dhe një kujna, ja me të pa dhe një kush. Ama abdes kur me, zakonisht merë edhe i e vetë, nuk shef kërkush. Mas e mundosh me mor abdes që shu që ishtë nga kam su për nga mirë, alis, Salam dhe thot, me shtijen për vuj, aleykum. traditën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Po çetra shka është, thot pejgamberi alaihissalam, për secilën pikë tu i çka të pikë ti e pi gjymtyrë, shkon tu ti pastruhet do të gjymtyrë. Kanë Sa që gjuna. kanë gjuna. Jo kanë gjuna, po ka shumë gjuna. Sa që nesër kur dash për para mandinë së Allahu dhul gjilal, kanë me dalë dur të të bon dritë, edhe fëtyra të të bon dritë, edhe kom të të bon dritë, pjesë të abdesit. Edhe kanë me vetë mahsher, kush janë këto njerëz? E këto janë ata të cilët kanë marrë abdes kur kanë dashur fal. Çka po do vlera më të mëdha se kësaj na. Mos ne as një ibadet në të cilën do thotë nuk ka ria, edhe me abdes ti më të pa hallkin. Si kur shkon në xhami, kur kush nuk vet, a ki abdes apo nuk ki abdes. Veç ti e din, edhe Zoti jo të din. A? Është një punë më sheft mes te edhe mes Zotit. E Zoti i don punë më sheft ta shom, inshallah Allahu do të na pranon. Këtë ibadet të madhë shumë. Amen. Dhe me thonë, hos, gjitha të pika u i shkenë, këtë të gjunajt i pëshina. Po. Alhamdulillah. Inshallah, Zotin e pastor. Amen.